Sa njeri i dobt i bon ato seneve. Nuk ka zemër, nuk ka trup kanë. Mu kon viqa, mi qit me kill, pare sa dush. A zemër nuk kishin hiq. Po, be babgjysh na jemi me këtu. Po, a këta kullerët si ti bojnë 5 euro në xhep nuk janë nin këtina kullerit. Me këtu i lidhen 24 orë. Nuk kanë sikur dasha thonë kena dal jena bo milionera, jo milionere, këtu ju. I më shtok 50 copë ti doj. Edhe që tash ma ka funi muj sezona me shku për bjeshaj, shkojna bashk. Minimum del me të mirë në 400 euro s'në marrish. Kur s'kena dal minus as nuk dalim inshallah. Krejt pi zeros vet, nuk ka, me thon pa pres pi komunës, pi shtetit, diçka s'ka kurgjo. Po, përshëndetje! Puna e marë! Ku me nxjerr? A je mirë si e Adea? Përshëndetje Adea, qysh jeni, qysh kalut, a jeni mirë? Mirë, faleminderit, e? Mirë, veç të... A po lu, s'po Jo, jo, ka pak Adea. Të munu si djalë i ri shtët. Si djalë i ri punëtor? Si djalë i ri. Me tanat mirë, me tanat mirë të Zotit, ka dhe Zoti. A pa shëndu? Po, ju a jeni mirë që pa kaloni? Sa mirë faleminderit. Sa i ki? Po janë rreth 280 copa të mëdha. 280 copa. Po, valla. Që sa ku mirë është? Po i teti vito. Mu marrë me gjo jena marrë na jena le jena rrit me gjo. Po. Me, do thot me dele, me dhije, me lope, me krejt. Po tash për tash kena lon me dele, me lope e dhi, po. Vetëm me dele në të marrë. A është trashëgimi? Trashëgimi babë babgjysh. Babë babgjysh, edhe po. Jo, jo sikur da, sikur dje e par dje i kem bo, babë babgjysh mirë me ashtu kështu, jo. Babë babgjysh na jemi me këtu. Edhe ti nuk ja ke do hiç që ke jo, trashëgu. Jo, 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 as plan s'e kemi. Një si djalë i ri, as plan s'e kemi mu da për këtive. Unë s'po i kuptoj këta të rit, pse s'pe dojnë këtë punë? Po, a këta kullerët, si ti bojnë 5 euro në xhep, nuk janë nin këtina kullerit. A i pin dy kafe me ato, ma nuk janë nin kullerit. Ja, me këtu i lidhen 24 orë. Po. Nuk ka pushim me këtu, me thonë mra darsma, deka, diçka jo. Me këtu i lidhen 24 orë me këtu. E mon men ti kur ke pushu s'fundi herë? S'fundi herë kur hiq. Kur hiq. As për bajram, as për Për bajram i kemi në shosh ma herët, i kthesh ma herët dhe thot, qa ditë si festë, kështu të me pushu jo, s'kam pushim këtu. E sa ja sheh hajrin kësaj pune? E më dërë lapi Zotit, miro. Nuk kanë sikur dasha thonë, kena dal jena bo milionera, jo milionera, këtu jo, nuk jemi. Milioner nuk bën, Jo, po tanat- të rrogën nxjerr të gurbetit. Rrogën po, rrogën e gurbetit po, tanat mirët e Zotit i kom, se fajem po. Me këtu, vetëm shka i lidhen me këtu se që shtagë e ki n'dorë. Nuk i ki, nuk i ki me thonë punën a nena knena, që shtagë e ki n'dorë, punë e krejt, na vetëm shka punë e lidht. Po. E qishtut. A po ma mësën pak mu qëtë punë? Qa po ta merr menja me orë si punëtore në qëtë? Se pa ankoni se s'keni Se më punëtor. bu punëtorë ti si bon tuhet më bu artak në bashkë. A një falmi ti dëni, janë si shumaje, që Po, shka? është tash ti im shtag i donë. Vetëm ti mi majt, jo me thonë pi marrë unë e pi japa tina. Je, je, veç unë i maj. Ti mi majt, që Puna është tash jam, unë i maj. Që tash im shtag 50 copë ti doj. Edhe që tash ma ka funi muj sezona me shku për bjeshaj, shkojna bashkë. A kanë emra na, na një, pa emra kështu. Se Kanë dikush emra, për po. ke emra. Po, kanë diçka emra, po si dikush e pi qatë emra krejt veran, jo. Po, je të rëndu, Jo, sa ja, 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 tu fe mallë kjo me pas emra krejt, jo. Smuj. Nuk është. E, a kina një të veçantë prej këtyna? Po ka të veçantë, tu fe mallë shesh ka, ka të veçantë, ka... Sa po i bën një? Vëlla, kanë hyp me çmim tashti. Sa? Minimum del me të mirë në 400 euro s'në marrish. Sa e ki ma të shtrajtën? I për marak të em, me thonë, Po. me arë një është, me thonë, qita, kësha kom marakit, edhe 800 milion, nuk e heki, pse e marakit është. E ma për vete. Për vete e ma, ide e pikën e fundit dhe thotë. E sa është e vështirë më kujdes, se dojnë këgja punë edhe këto. E vështirë, po edhe nuk është e vështirë që ishpe bojnë da jo ashtu, jo ashtu, nuk është e vështirë. Vetëm shka ma puna dush më konë non stop me këtu, i lidh, nuk ka me thonë, po më thirri Jarani, jo, nga fiq, pritëm me pim një kafe, jo, nuk ka me këtu ashtu. Jo, jo, këtu e kanë zakonin e vetë. Kujdeseni familjarisht për to? Familjarisht, po ma shumë vetëm baba dhe me vllavin. Qerë s'kam punë me thonë, si dikush jo këtë familje, jo fëmija, vozhdje, jo be Jarani, jam s'kam punë. Baba dhe vllavi ma shumë, Po, edhe une. tash. edhe une. Po edhe ti ose him me këtë biznis, edhe ti Po jina 50-50. kismet. Mos po hup tani te. Po po dal minus. Jo, be, kur s'kena dal minus, as nuk dalëm inshallah, për të mirë me thonë, Për hajr për për nisë. të shka për hajr për nisëm. Kur i nisësh një rrugës mirë, një rrugës drejt, nuk dalish minus kur. E harxhime a kontu? Ka harxhime. Nuk është edhe që s'ka harxhime, ka harxhime, ka krejt, po mira, lajnë diçka. Nuk është keq, ha? Nuk është E, keq, nuk është. subvencione apo merrni? Po, subvencione marrëm, si krejt që pa marrin. A ju ka nimu komuna shteti për Ja, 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 vetëm me rena, me dallavere, po, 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 se ma shumë jo sen. shumica? Qita, qita që po subvencione që pi marrin, se qita shka jo. Para do sene i pata edhe i tha edhe ki shumë, në komune direkt, a pak dhe i jonë, mu konë nër 100. U qova edhe një tubë e bleva, ja tha ki kalu numrin. Pi heki thash për bëj numrin, jo tha nuk bon se i kallzojnë gjinja. Kallzojnë gjinja edhe pi aty që direkt më pastan njërin në komune, mos mi dhonë emën, leni thash të rrena këtu dallavere. Edhe pi aty i heka dhit, edhe direkt me dhanë ma kum vazhdu. Po, nuk je vetëm që po më thonë që shtu. Edhe mua se kum kthy kryen me thon komunës ose nimona zot, kraj jon edhe vazhdo para, s'ka ma vet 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 krejt. Krejt pi zeros vet, nuk ka, me thon pa pres pi komunës, pi shtetit, diçka s'ka kurgjo. Heq. Jo, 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 seni. E, sa po shkon në mishi? Po kin gjet me 6 euro me kill, jon? 6 euro? 6 euro me kill. A i ki me shenja se po s'ke qi çaj ata? Jo, la vetëm këtyre kingjve Po femra. t'ja pshet një A. Po shka i kena lënë për marrë, kemi edhe shenjë në dhe një qetër, dy shenjë i kemi. Se të kanë qef me A, Po. me A me po. Me O, se emrin e babës Agron, Edhe na dhe. e emrin e babës e kemi me Ati. E, Sa mirë. Që të që na, unë e pi tremi vëlla, Jo, di qa u s'ka bo de. kështë. E ka, E, a më tregon e e bën ma shumë, sa i lidhën me to? lidhen shpirtnisht, shpirtnisht. Dhe me thonë tregon prej kur në sa zgjohesh deri në sa met me to. Pa këtu e kanë orarin e vetë, vetë maksimum mu qu në 7 sate ta më në vakt. Deri Pi në sa met me to. Po tash ti vjesë është orari pak ma i gatë, se puna ditën pa nxehtë. Nuk pa nde, ka akshami kur nis mu të ru, që tëra është kullos aktive. Se ti mush mi mshel kur du, shembull, gojë s'kanë me thonë këtu ona mshele, ona në shuve. Që shtut. E sa mendon ti që fermerat e e bujnë tamam punën kujdesen për to, se shumica lënë punëtorëve. Pa si të buhen në e mija, a las kum pas punëtor kurriq, pa si të buhen në e mija me ma punëtor, pazari ja, Facebooki ka dalë, blektori shqiptari ki pa nështë një telefon shitën dele, çmimi i vëllitshëm, kum pleq, thonë me ruza, me kumana, me shtag në shkojnë që shkojnë, në punëtor nuk lijen. Sa ma sen me shpi, mu konë hekër, ja lash punëtor, hekër është, a kështu jo. Kështu jo s'po me besu si vet. Jo, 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 e zotë së bërë. A më nëshëm tregu se a dëmtohen ju fermerat, sa dëmtohen e? A keni pas rast? Në një rast nuk kena pas, tentim rast po. Tentim rast po, nështë e ki pa shta qenë, në faka qenve, se dora lik, të merë në qafë. Dora lik të merë në qafë. Se njeri dop t'i bon atë seneve, nuk ka zemër, nuk ka trup kanë. Sa gjinë shka i bojnë qëtë sene, trup kanë, me pa me trup, mu konë viqa, mi qitë me kill, pare sa dush. A zemër nuk kishin hiq. Me zemër vetëm tinza me të bo shere qëtë sene, pa ju. Po që njeri, diçka i kum bo keq ose diçka, ma mi dili për pare njerit dhe filon ma ki bo qitë keq, ma ki qitë bëq po, pa shta me tinza, i morën qafë shumë njerin. Valla ju sa zemër s'kan që bojnë që Po shtoj. shumë, kanë zemër, njeri kesh me në qafë. Jo në qafë po të merren me veti, zemër s'kan, po me tinza, me qëtu me të bu, me të kallë shtallë, me të prisht. A ka pas Qa- rast dikujt në ndërthin që ju ka kallë ndonjë? Ka pas rast shumë, shumë vende qëtu në Pravec ka pas rast. Që e kemi Artan Cenzibën mas pari, e treta herë e katra është, e murën qafë njerin. Në qafë e kanë marrë, me fëmijë të vogël njeri, pa i bo keq, pa diçka, po dhe se të ka bo keq njeri, dili përpara njerit, ma ki bo qitë keqe, diçka, pa se aniq, njeri i lënd ka pas në përfush, ndjek shtallën, prisha tonë, tepër është ajo. Me fëmijë të vogël të mundu njeri, gjinoj Zotit, o s'kish kam i bo dora likt me në qafë. Fiks. Unë të falenderoj shumë që gjetë e na tregu. Am detë për juve, mirë se keni ardhë, Mirë. herë bofshit. Na si dhe për neve që ju patëm, e vija apet në kismet. Kur ti qetë rruga, mirë se i bjen Zoti. Pi qesëm bjeshk atje. Edhe në bjeshk i qesëm, edhe ti kismet, nështë e vjen si vjetë e nelt.